Ja po ashtu Ebu Naimi në librin e tij na tregon edhe një ngjarje tjetër që më vërtet shumë interesant është. Thot përcjellet prej Abdullah bin Wasibe Wabisa el-Aisi, ekipi prindit të ti, e prindit ti prej gjyshit të ti, thot, në erdi Muhammedi sallallahu a.s.m. erdi në shatorat ton, në vendbanimet tona ku ishim, në gjemrat të ula ku i gjujnë ato guralecat. Kështu që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thot ishte hipur në devën e tij. E pas tij ishte hipur Zejd bin Haritha. Thot Muhammedi alaihi sallam neve në thiri në rrugë të Allahut xhaleshanu. E ne nuk jo përgjigjëm jo për ndonjë arsye, për ndonjë shkak të arsyeshëm, por nuk jo përgjigjëm. Por thot, në mesin ton ishte edhe një person të cilin e quishin Mejsara ibn Mesruk el-Aisi. Ki Mejsara, kure ka pa Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, fjalet e ti jenë duk të ëmbla, edhe i lut bashkuthtarët, apo fisin e ti, atët që kanë qenë nga vendinje e ti, i lutë që të pranojnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam e të hynë në besën e tyre. Kështu që si të hynë në besën e tyre, e keni parasysh, atër nuk guzon askush të pengojnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Edhe Muhammedin sallallahu alaihi wasallam këtë kure thonte edhe vatregonte, unë e kërkoj një gjatë të tilë që të thras në rrug të Allahu Zëreshanu. Ki Mejsara i lut bashkuthtarët e vetë, u thot betohem në Allahun, u lus në Allahun që ju të pranoni Muhammedin në besën tuaj të futni. Ata i thanë jo, ne nuk e pranojmë dhe nuk i him një telashes të tilë. Ne kemi dëgjuar për atë se ai shkon në vend të bimet ku të bohën arabot, edhe kemi dëgjuar se populli i ti nuk e dëgjojnë dhe nuk e përkrahë. Mundohet me i serat i bindë ata, por ata nuk kam pranu. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kur e sheh se Mejsara i ka fjalet e buta ndaj pejgamberit alaihi sallam, ulet edhe bisedon me Mejsaran. Mejsara i thot, o Muhammed, ti shumë fjalë të bukura ke edhe shumë i përndritur je, por çka të bëj? Populli im nuk më përkra, e unë nëse nuk e kam përkrajin e popullit tim, nuk kam mundësi qka të të bëj. Nëse të tut nuk të përkrajin, atër mos prit as gja për dikuj tjetër që është i huaj. Kështu, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam u largua prej ti, e këta unisën pas një kohë të shkurt, unisën për në të kthehen në vendlindjen apo në vendbanimet e tyre. Kur arritën të Fedek, që quhet një vend, atëherë Mejsara përsëri tentoi diçka të bëjë. Mejsara tha, do të ndalen në Fedek, se në Fedek ka pas jahudi qifut, në më thonë ithtarët e librit, ndërsa qifutët, ithtarët e librit, kanë ditë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, edhe e kanë njohur Muhammedin alaihi sallatu wasallam
shumë mirë, edhe siç e kemi përmendur, më mirë se që i ka njoft bitë e tyne. Ndalen e pranojnë, një propozim të tjilë e pranojnë e to. Thonë mirë po ndalena, edhe i pyesëm që futët apo iftarët e librit për këtë rastin e ati personit i cili në bëri thirje në rrugë të Allahut. Thët undalen edhe u tregun që futëve për rastin konkretisht. Ata thot e morën një libër. Arabët nuk kanë ditë asgjë, kanë qenë, nuk kanë ditë edhe shkrim lexim. Shumë pak ka pas për atyre që kanë ditë shkrim lexim, ngishta. Por krahas kësaj, ata edhe nuk kanë qenë i thtarë të librit, kanë qenë i dhujtarë. Kështu që, për çështjet ma serioze, i kanë besuar jahudit, sa ata kanë qenë i thtarë të librit edhe më të ngritur. Thot e nxorën një libër, edhe filluan të diskutojnë, edhe ta hulumtojnë një çështje të tillë. Thot, pastaj thanë, e panë të shkruar aty. En nëbijul ummijul arabi, një person do tjetë pejgamber, por do tjetë analfabet, edhe do tjetë prej arabve. Do të hyp në deve, do më thonë do të shaloj deve. Ua jetë që tëzi u bilkisrati, edhe do të mjaftohet me një kafshat të vogël të bukës. Do më thonë asë njëherë nuk do të ngot barkun e ti. Nuk do tjetë i gjatë, e asë i shkurt. Nuk do tjetë me flokë kaqurela. Në të bardhën e syrit të ti, do të ketë pak ngjyrë të kuqe. Edhe pra këto fjalë ku i gjenë ata? I gjenë të libri atyre jehudve, që futve. Kështu që ata pastaj vazhdojnë ti këshilojnë këta arabët. U thonë, nëse ai person i cili u ka thirr juve i posedon këto karakteristika, këto cilësi, atër thot ju hini në fenë e ti. Ato jahudit u tha. Se ne nuk e pranojmë nga se kemi zili ndaj ti. A ju thot ndjek një ata. Ne thot do të kemi armiqësi të fort, të madhe me ata. Ta dini se shumë se arabëve atë do të përkrahin. Ka i marën këto informata ata? I marën për Injilit. Do të përkrahin. Në përjashtim të disave të cilët do të luftojnë. Ju do të bëhuni për atyre që të ndiqni ata. Mesera tha, Mesera të shekini parasish kush është, ajë personi i cili ka tentu që të pranojnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. U tha, o popull, e keni të qartë tash kush është ajë person. Pra të kthehemi edhe të marëm atë, të kthehemi se Fedeki nuk është lartë, të kthehemi e të marëm. Ata thanë, mos bajt dherë të ibe, në vitin tjetër, në vitin e arshëm, do të atakojmë atë për sëri atëm. Për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për qëllim. Kështu që, ata u kthyen në vendbanimet e tyre, edhe asë një për tyre nuk e përkrahu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, në përjashtim që kishtë gatishmëri të pranoj, ki me i serë. Kështu që, kur Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, pas një kohë, bëri emigrimin, edhe gjegjësisht
kur ishte në haxhin lamtumirës, ja mejserja i dul para Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Ai personi i cili është interesu. I doli para Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem dhe i tha, o i dërguari Allahut, vallahi ende un kam interesim ta pranoj edhe të të ndjeki ty, ta pranoj atë fejnë tënde, prej ati i momentit që ti e ndalë të ne dhe ke bisedu me ne, prej ati i momentit unë kam interesim. Po nuk është, nuk ka pas mundësit të kohat me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Por thot, kam dëshirë të të pyes edhe për ata shokët e mi, për ata tjerët, si do të jetë fati i tyre? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, çdo kush, hadithi pejgamberit alaihi wasallam, kullu man mata ala ghairi dini l'islam fa huwa fi an-nar. Çdo kush që vdes jashta fes islame, ai është në zjarr. Atëherë mesera tha, elhamdulillah, lavdi i takon vetëm Allahu xhaleshanu, i cili më shpëtoi mua nga zjarri i xhehenemit. Pastaj ki u bë musliman shumë i mirë, shumë i devotshëm, edhe ishte shumë i afërt me Ebu Bekrin. Me Ebu Bekrin. Pra, ja kështu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tentimet e tij për të përhapur Islamin nuk i la as pak. Djerësa do ta shohëm në vijim se çka ndërmorën pastaj mushrikët kundër Muhamedit sallallahu alaihi wasallam.